Përgatiteni vetë këtë krem nate dhe ky trajtim kundër rrudhave bën mrekulli. Keni nisur një punë të re, jeni duke studiuar për provime ose duke u përgatitur për një hap tjetër në karrierë. Të gjithë meritojnë vëmendje më të madhe. Fytyra tregon lodhjen më shumë se çdo pjesë tjetër e trupit, ndaj për të çlodhur, mjafton të përgatisni vetëm një krem që do të rikthejë shpejt vitet tuaja të rinisë. Ky krem do ta bëjë lëkurën tuaj më të butë, më të shndritshme dhe do të përmirësojë dukjen e saj. Përzieni në një masë përbërës si gjalpë kokosi ose vaj kokosi janë hidratues të mahnitshëm, mbrojnë lëkurën dhe ndihmojnë për eliminimin e irritimeve. Vaji i bajames ul sytë e fryrë dhe rrathët e zinj, por ka veti kundër plakjes. Vaji esencial i limonit është një detoksifikues mjaft i mirë dhe jep fytyrës shkëlqimin e munguar. Xheli aloe vera është një zbutës për lëkurën, neutralizon radikalet e lira, riparon lëkurën e dëmtuar, eliminon irritimet dhe problemet si ekzemat, por edhe rrudhat. Gjithashtu vitamina E ndihmon në largimin e radikaleve të lira.